Brazilit janë dashur penaltit për të kaluar në çerekfinalet e botërorit pas 120 minutave lojë të përfunduara me rezultatin 1-1, fal edhe penaltive, Brazili ka fituar me rezultatin 4-3. Heroi i takimit është portieri Julio Cesar, pasi ka pritur dhe dy penalti. Brazili kalon në 1/4 finale së botërorit pas një gare të pastër me emocione. Goli i parë do të vinte në fushë nga David Luiz në minutën e 18 të takimit, pas barazon Sanchez në minutën e 32, ndërkohë që ndeshja ka patur shumë raste për shënim nga të dyja skuadrat. Edhe koha shtesë përfundon pa ndryshim rezultati, ndonse ka patur një goditje traverse në minutën e 120 të takimit. Gjatë penaltive, goditja e fundit fituese për Brazilin është ajo e Neymar, dhe më pas kurorëzimi i fitores. Krahas Brazilit në 1/4 të finaleve ka shkuar dhe Kolumbia, e cila ka ndëshkuar Uruguayin me 2 gola. Në ndeshjen e luajtur në Rio de Janeiro ka vendosur një dopje të Rodriguez, që ka zhbllokuar garen në minutën e 28 të takimit me një goditje të fortë me të majtën nga 25 metra distancë. Më pas në minutën e 50 të takimit ai shfrytëzon një asist dhe me një goditje me kokë dyfishon rezultatin. Zhgënjen në fushën e lojës skuadra e Tabares.